De menje herë në mëngjes krye priftërinjë të mbajtën një konsultim me pleç të deskribët dhe gjithë këshirin, dhe lidhen yashuan, dhe e quan largë, dhe e dorëzuan te Pilati. Dhe Pilati e pyeti, a jeti mbreti i judenjve? Dhe ai duke i u përgjigjur, tha, ti e thua. Dhe krye priftërinjë të e akuzuan për shumë gjera, por ai nuk u përgjigj asgjë. Dhe Pilati e pyeti për sëri, duke thënë, a nuk përgjigjesh asgjë, shih sa shumë gjëra dëshmojnë kundër teje. Por Yahshua ende nuk u përgjigj asgjë, kështu që Pilati u mrekullua. Tani në atë festë ai u lironte atyre një të burgosur, cilin do që dëshironin, dhe ishte një i quajtur Baraba, i cili ishte i lidhur me ta që kishin bërë kryengritje dhe kishin kryer vrasje në kryengritje. Dhe turma duke bërtitur me zë të lartë filloi të dëshironte që ai të bënte siç kishte bërë gjithmonë për ta. Por Pilati u përgjigj atyre, duke thënë, a doni që të, ju liroj mbretin e judenjve. Sepse ai e dinte që krye priftërinjët e kishin dorëzuar nga Zilia. Por krye priftërinjët lëvizën njerëzit që të lironte më mirë Baraban. Dhe Pilati u përgjigj përsëri dhe u tha atyre, çfarë doni që të bëj me atë që ju e quani mbreti i judenjve? Dhe ata bërtitën përsëri, kryqëzoje atë. Atëherë Pilati u tha, pse, çfarë të keqe ka bërë ai? Dhe ata bërtitën edhe më shumë. Kryqëzoje atë. Dhe kështu Pilati, duke dashur të kënaqte popullin, liroi Baraban dhe dorëzoi Yahshuan, pasi e rahën, për të, u kryqëzuar. Dhe ushtarët e quan atë në sallë, të quajtur pretorium. Dhe ata thirën të gjithë bandën. Dhe e veshën me purpur dhe thurën një kurorë me fera, dhe i avunën mbi kokë. Dhe filluan ta përshëndesnin duke thënë, përshëndetje, mbreti i judenjve. Dhe e goditën në kokë me një kalam, dhe pështynë mbi të, dhe duke u përkullur, e adhuruan atë. Dhe kur e përqeshen, i hoqën purpurin dhe i vunë robat e ti dhe e quan jashtë për ta kryqëzuar. Dhe ata detyruan një Simon nga Kirena, i cili kalonte nga vendi, babai i Aleksandrit dhe Rufit, të mbante kryqin e ti. Dhe e quan atë në vendin e quajtur Golgota, që përkthehet, vendi i Kafkës. Dhe i danë të pinte verë të përzier me mirë, por ai nuk e mori. Dhe pasi e kryqëzuan, ndanë robat e ti, duke hedhur short për to, se çfarë do të merte se cili. Dhe ishte ora e tretë, dhe ata e kryqëzuan atë. Dhe mbishkrimi i akuzës së ti ishte shkruar mbi të, më bërë e të i jëudë e në jëvë e. Dhe me të kryqëzuan dy hajdutë, një në të djathtë dhe tjetri në të majtë. Dhe shkrimi u përmbush, i cili thoshte, dhe ai u numërua me shkelësit. Dhe ata që kalonin andej e fyenin, duke tundur kokën dhe duke thënë, ah! Ti që shkateron tempuin dhe e ndërton atë për tre ditë, shpëto veten tënde dhe zbrit nga kryqi. Po ashtu edhe krye priftërinjët, duke bërë shaka ndërmjet tyre me skribët, thanë. A i shpëtoj të tjeret, por veten e ti nuk mundet të shpëtojë. Letë zbresë tani Mesia, mbreti i Izraelit, nga kryqi, që të shohim dhe të besojmë. Dhe ata që ishin kryqëzuar me të e fyenin. Dhe kur erdi ora e gjashtë, ishte errësirë mbi gjithë tokën deri në orën e nëntë. Dhe në orën e nëntë Yahshua bërtiti me një zë të lartë, duke thënë, Eliuah, Eliuah. Lama sabachthani, që përkthehet, Zoti im Yah, Zoti im Yah, pse më ke braktisur. Dhe disa prej tyre që ishin aty pranë, kur e dëgjuan, thanë, shiko. Ai po thërret Eliuah. Dhe njeri vrapoi dhe mbushi një sfungjer me uthull, dhe e vendosi mbi një kalam, dhe i dha të pinte, duke thënë, lëre. Le të shohim nëse Eliuah do të vijë ta heqë atë. Dhe Yahshua bërtiti me zë të lartë dhe dha frymën. Dhe perdja e tempuit u qa në dysh, nga maja deri në fund.
De curt centurionii, cercând-te per balăti, pase ai bărtiti ca de da frumen, ta, meta vărtetă cunierii iștebirii izotit. Ișind gjithashtu gracia shikonin nga larg, mesta cilave ishte Maria Magdalena. De Maria nëna e Jakobit të vogël dhe e Joses, dhe Salome, të cilat gjithashtu, kur ai ishte në Galile, endoqen dhe i shërbyen, dhe shumë grata tjera që erdhen me të në Jeruzalem. Dhe tani kur erdhi mbrëmja, sepse ishte përgatitja, që është, një ditë para sabatit, Josefi nga Arimatea, një këshilltar i nderuar, i cili gjithashtu priste mbretërinë e Zotit. Erdi dhe shkoi me guxim te Pilati dhe kërkoi trupin e Yahshuas. Dhe Pilati u mrekullua nëse ai ishte tashmë i vdekur, dhe duke thirrur centurionin, e pyeti nëse ai kishte vdekur. Dhe kur e mësoi nga centurioni, i dha trupin Josefit. Dhe ai bleu liri të mirë, dhe e zbriti trupin, e mbështoi me lirin dhe e vendosi në një varr që ishte gdendur në një shkëmb. Dhe rokuisi një gurte dera e varrit. Dhe Maria Magdalena dhe Maria nëna e Josesit panë ku ishte vendosur.